Nuk jam politikan, po të duash Shqipërinë, jo me fjalë, të bësh për Shqipërinë, edhe të bësh kur është havë, se kur jam mirë, s'ta kam nevojën fare unë. E sot Shqipëria ka shumë nevojë për vetën e saj. Ktheuni udhëheqësa, ktheuni nga rilindja, e pas kyre madhe. Të plini me veprat e rilindjesve dhe të futni në kokë, se afri keni, ve keni në lëkurë, keni në lëkurë, duheni më shumë vatanë, duheni më shumë Shqipërinë, këtë copë dhe, këtë copë tokë, që po të ashtërë dhe shpikon gjakë, pikon gjakë. Bani edhe vila, bani edhe makina luksoze, po këto të keni mëndje në trupin, në shpirtin, në kokën, këto t'i keni. Në shumë ndoj. Kështu duhet dashur Aldeve dhe vatanin. Në kjo se ju, si politikan, mund në thoni neve që je artisti mirë, po nga politika s'merë vesh. Po edhe ne artistët, kemi guzimin të themi, ju jeni aqë politikan dhe ne e dim sa politikan jeni juve. Nuk jeni më të mirë politikan nga sa jemi neve artistët. Po neve do t'ju pranojnë kështu si jeni edhe juve do t'na pranojnë kështu si jeni. Po edhe një këshillë mund t'ja u japi mama. Një këshillë të drejtë. Zihuni, grinduni, zihuni sytë njëri tjetrit. Po në një pikë mirë në vese e një shqiptarë. Konvergoni, armiku është i keqë dhe për këtë të kuqin dhe për këtë jeshilin. Hajduti është i keqë dhe për këtë kafen edhe për këtë të verdin. Kriminelli ish kriminelli dhe për këtë dhe për këtë. Ja vërte ke keni këtu matan. Matan. 20 qeverira janë ndruar atje, pa e që ka hyrë në kohë që një qeverin e parë që ka hyrë në burgë, akoma s'ka dalë është akoma në burgë sot. Pa ja këshu, hajde kjo në zirë nga burgë, hajde kjo për në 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 burgë.